Selam aleikum zotri Krent, të gjithëve respekt aleikum selam, mirë se na keni ardhur. Hajde bëni share. Sot kemi biseda kështu të lira, por kryesisht do të flasim vetëm pak për muajin Ramazan, sepse në TikTok, në kanalin tim në YouTube keni video të cilat flasin për Ramazanin. Vetëm e shkruani Ikbale Huduti, Ramazani, edhe komplet ligjërata që ka kanë të bëjnë me Ramazanin, do t'i keni në telefonat mobil tuajnë apo më falë, nësa vjeç mund të fillojnë në agjërimin vajzat. Veni ta agjërimin mund të fillojnë me njëherë, si t'i vinë me stacionet e para. Për dy gjëra është obligative, t'i mbroj vendet e turpshme, të falë namaz, si dhe agjërimi është pjesë e adhurimeve. Prandaj mirë, por nëse është pak më e vogël, pra se zakonisht cikli menstrual të këto gjenerata të reja pak vije ma i rët për shkak zhvillimit hormonal, kështu që mundet mos i detyroni me zorë fëmijët, por mund t'ja bëni obligative që fëmiju juaj kur të ngritet në mëngjes, të filloj nga mëngjesi deri në orën 12, deri në orën 1, të filloj në këtë mënyrë agjërimin. Unë jam vetëm 12 vjeqe, Veneta, 12 vjeqe ti duhet të kesh obligim nëse vetëm ju ka arë cikli menstrual, që ne në terminologjin islame i themi balik, pra është i moshëritur. Edhe, mirë po nuk është i moshëritur për gjana tjera si që janë në martesa e tjera tjera, por është i moshëritur vetëm për shkak obligimeve fetare, pra që të kujdeset për vendet e tushme dhe ta falë namazin, të filan namazin e tjera e tjera. Ajde, ku kjanë, shko ku e ki vendin, nuk e meriton ti me qenë me neve. Balik bëllyk, pa ka him bëllyk, falimdejt e krem. Benawartë, bekat agjërim të lehtë për të gjithë, është shumë e rëndësi të ndëruar në miqë, është shumë e rëndësi që fëmijët e tanë ti mësojmë sa më shumë, ti mësojmë sa më shumë, që ibadetet, adhurimet, ti kërti praktikojnë që nga familja. Pra ndaj edhe prindrit janë obligativ që të kryojnë atmosferë në shtëpi, qoftë për mes dhe lecimit të Kuranit më shumë, sepse në muajnë Ramazan është lecimi Kuranit është pranvera e zemrave tona. Faleminderit Benoart, qoftë duke e stimuluar fëmijën e juaj që të ngritet së paku në syfyr, edhe nëse nuk mund të agjëroj tërë ditën, ju dhe të jabani pak si një atmosferë të bukur të mirë që të ngritet në syfyr, e pastaj me kalimin e kohës, kur fillon t'i bëhet obligative, aj nuk do t'a ketë problem, por kurse si me dhunë. Prandaj, çdo kush që thotë unë nuk mund të mbaj për arsye se punoj, jam i zonun, e tjera, ato janë vetëm arsye të kota, sepse mua e njëti person me siguri nuk e ka agjëruar kur Ramazanin. Prandaj, edhe ju që keni arsye që së mund të agjëroni, mjafton të ngriteni në syfyr, të respektoni syfyrin, sepse në syfyr qoftë edhe me një horë, më profeti Muhammed ka thënë, duhet më ngrit në syfyr një gotu i një horë, dhe të respektoni syfyrin, të friloni ditën e parë deri në ora 12, deri në ora 1, kur fillojnë me ju sjell koka, mendje, me pas kopdhimbja, apo diçka tjetër, apo gërqen në bark, e tjera, atër mund të prish një agjerimin nëse jeni filestar, por kur mos thoni se unë nuk mundem,
sepse agjërimi është një vepër madhështore për të cilën Zoti thot, unë do t'i shpërblej, sepse të falesh namazin, çdo kush të sheh, aje duke u falur, ajo, por të agjërosh Ramazanin, kjo është një, është si me thanë, është një vepër e cila lidhet vetëm me ty dhe me Zotin. Prandaj mos thoni nuk mundemi, por provojeni. Përveç atyre që i kanë patjetër. Me i kuim, ta pra duhet me ushtru, pra se çdo vepër e cila përsëritet një ditë, dy ditë, tre ditë, katër ditë, fillon me t'u bë pjesë e ndërdijes tënde që ajo fillon më me të bashkangjitë mendimit, shpirtit, lartësimit, trupit tënë. Prandaj ushtrone, si që tha dhe e kremi, duhet pra me ushtru këtë vepër, këtë adhurimi, loj adhurimi. E jo vetëm me thanë, vëlla unë punoj, unë nuk mundem, e tjera, e tjera. Po ushtrone, do të shihni se nuk do të keni, do të me prisha, po kuresh, duhet agjërimin me ndërprej për ata të cilët nuk kanë bindje të fortë tek Zoti, edhe pritojnë me janis agjërimit. Prandaj duhet la ju kellifullahe nefsen illa usaha. Zotin Kur'an thot, unë nuk i ngarkoj shpirtrat e juj aq sa mundeni. Prandaj më mirë është me prish në gjys ditës se sa hiq kur njetën tënde, mos më agjeru, duke u arsyetu vetës edhe Zotit edhe njerëzve se unë e valla punoj, e kam punën e vështirë, bla bla bla, kretë ato janë, si me thonë, gjëra që neve e mbrojmë vetën, arsyetojmë vetën, duke i dhënë përparësi vetes. Unë kam mundësi me agjeru, po se di arsyen pse. Motër e nderuar, çdo punë që e bënë, qoftë edhe namazin, qoftë edhe agjerimin, që e bëni, nëse nuk keni bindje për ta, ajo nuk është përgjegjja si shtatë edhe ju, nuk e di pse. Unë kam unë si më agjeru, po nuk e di pse nuk agjeroj. Do më thënë, ju duhet vetë të lexoni, të dëgjoni se çfarë janë begatit e agjerimit, vetëm kur e dim na që muaj Ramazan është diçka i bekuar. Kur është diçka e bekuar, bekimi, do më thonë, është një gjë që kërkush nuk mundet me ta dhonë ty përveç Zotit. Prandaj, na kur e dim që agjerimi çfarë vlera ka edhe trupit, edhe shëndetit, edhe mendjes besa, edhe ngritjes tonë shpirtërore, edhe kur e dim na se gjatë këti muaj të bekuar të Ramazanit, agjërimi dhe Ramazani bën ndryshime për 11 muaj tjerë, apo të dikush tjetër bën ndryshime edhe për tërë jetën e ti. Prandaj, kur i kuptojmë na vlerat e agjërimit që na në ndërkohë kemi me i përsërit, kohë pas kohë, edhe pse ju preferoj që mos bëjmë përsëritje çdo vjet, po shkoni në kanalin tim Iqbale Berisha, Iqbale Hututi, dhe aty do t'i keni vetëm shkruane në YouTube Iqbale Hututi dhe shkruane Ramazani, edhe komplet ligjëratat e mia për Ramazanin do t'i keni aty. Prandaj çdo punë që e bën pa u bind, pse ka agjëru nona po agjëroj edhe unë, nuk ka vlerë. Ajo është e pranueshme te Zoti, por nuk ka vlerë e cila ty të bjerë dobi. Sepse shumica e njerëzve agjerojnë, por nuk i pranohet agjerimi. Në kemi në surën Hujurat, ajet 12 thot, është një rast kur një person shkon tek profeti Muhammed, edhe e pyet, thot, ja Resulallah, i kam dy qikat, nusën edhe gruan, edhe ka qenë viti i parë i agjerimit dhe nuk po e dim kohën se
Spoj, ndëgjojmë e zani në akshamit, jemi në periferi të qytetit dhe në, aha, në atel është mobil, motër, mosu, po më rakë, falinderit e kre. Edhe i thot, ja, Resulallah, nuk po e dim kohën e iftarit, kur është për me qelë iftarin, për me fillu me ngronë, e të shpia i kam dy qika, nusën edhe gruan, edhe ato kanë pyt, ja, Resulallah, dhe të kanë qohë shumë selam. Profeti i thot, o, inderuar, sot iftari i tregon kur është koha iftarit, si të fillohet me u bo terë, e jo si të fillohet me njerë thirë ogja edhe qenë ka një hadith, po duhet me njëherë mja njës të fjala Allahu Ekber edhe ka bom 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 me njës me angër. Ja, nuk ky hadith është i rreshëm, nuk ka bazament sepse nuk përputhet me Kur'anin kurrësisht. Po do ta shpjegojmë edhe këtë ajet kuranor. Pra, dhe shkon kjo njeri i thot, ja, Resulallah, kur me prish iftarin, a i thot, kur fillon i le lejle, kur fillon mu të rru. E kur thire zani, shikojeni ju qelin, edhe qelin, keni me pa që në momenti kur thire zani, është perëndimi i diellit, e nuk është terri. Perëndimi i diellit i thojnë, namazu magrib, pra magrib, Magribi, Mashriki, perëndimi i diellit, kur thirë e zani. Ndërka që agjërimin duhet me vazhdu i le lejlë, që i bjerë një 15 minuta, masit thirë ogja. Kjo është agjërimi të mamë si pas Ehli Betit, edhe si pas Kuranit. Faleminderit Allah, Allahu të shpërblift edhe ty. Edhe vjen ky zotnia i thotë, kur është kjo kohë për me prish agjërimin, a i tregonë. Dhe mirë po thot vajzat e tua, nusja edhe gruaja, i leti fusin gishtat në gojë dhe leti vjedhin, sepse atyre nuk ju ka pranu agjerimi, që do me thanë, sepse edhe na kur vjedhin me gojen plot, jo vetëm një guksim e vogël të kar, edhe e pështyn ato, edhe normal nuk prishet agjerimi, ndërka që kur vjedhin me gojen plot, si mas e hlibetit, edhe mezhebit Hanefi, që jemi me shumicën e Kosovë, prishët agjerimi me gojën plot. Edhe ky profeti sallallahu alaihi wasallam thot burit, domethënë këtë i zotëriu, thot shko dhe thuj atyre grave le ta prishin, të fusin gishtat edhe le të vjedhin edhe agjerimin e kanë të prishur atë ditë. Duhet me zavendësu. Kur shkon ky plaku dhe i thot nuk e di pse, po profeti në ka mësuar, profeti në ka mësuar, në më ka thonë se gratë edhe gruja ju e nusja dhe ty që i katë nuk ka në gjëru, nuk i pranohë të gjërimi. Edhe më ndezë zbretë kuranohë, ajeti kuranohë, o surja hujurat, ajeti 12, dhe thotë kështu, mos paragjykoni, mos dyshoni, sepse shumica e paragjykimeve, me paragjyku dikon të ashtë kështu, ashtu, ashtë mëkat. Pastaj thotë, mos shpivni, mos përgojoni, a ka dikush dëshirë që të hajë mishin e vdekur të vllaut vetë, do më thonë, mishi i vdekur, agjërimi, dy gishtat mishit në gojë e me vjedhë, kur kanë vjedhë, këto zonjat kanë vjedhë gjakë, që do më thonë, kjo është një prej tefsireve që të regonë se nëse gjatë muajit Ramazan ne nuk i ndryshojmë sjelljet e tona, përfoljen, shpifjen, interesimin për gjanat e huja, në vend se mu interesu për vetën tonë dhe interesohesh për tjetër kënd, lënja pasdore e veprave që na ngrisin, në ngrisin shpirtnisht, po meremi me gjërat vogla, me gjërat të pavlera, e sidomos përfolja, përqarja, fitnja, është njësoj si kurse mja angër mishin e vdekur të vlau të juaj. Pra, ajeti kuranor, lexojeni, surja Hujurat, ajeti 12. Rëndaj, edhe këtyre zonjave, nuk ju ka pranu, agjerimi. Ka edhe shumë për njerëzve të cilët agjerojnë, por nga agjerimi, profeti Muhammed, pa që e Zotit qëtë mita dhe familjën e ti, në ka thënë se nuk do të kenë asha përveç se etje dhe uri.
Ti e shku me u fal aty në xhami, Leona, jo me bë foto me qit në status. Po pra, Leona, kete drejt. Mirë po, shiko Leona, na do të jemi pak fleksibil, do të jemi pak të hecim me kohën, edhe do shta qaj foto e ka fut në dëshirë dikond që të shkoj edhe ajo në xhami. Sepse xhamia, pa ma parasysh që neve a cili gjemat na pëlqen, apo nuk na pëlqen, cili hoqë na pëlqen, apo nuk na pëlqen, me rëndësi është namazi. Me rëndësi është socializimi me njerëzit. Edhe nëse ka shku e ka qitë një fotografi, është pak ma e re, edhe ka një dëshirë momentale ju ka shfaqë aty, nuk është nëjë mëkat, por është një loj e kulturës moderne. Nëse një kulturë moderne nuk balafaqohet, nuk është një kundërshtim me islamin, pse jo, është mirë të qesim një foto në xhami, një foto me hoxhën, një foto me një shoqe, ndoshta kur se ka qitë xhamin, po kur shkon në xhami e falë namazin e qitë në xhamin, dhe kjo është e mirë. Shikoni, gjonat që ka nuk janë direkt të ndaluara me Kur'an, nuk duhet na tash me i marë si të ndaluara, si të shëmtuara, dihet që ka është e bukura, e shëmtuara, dihet që ka është e mira, e liga, e keqja, e mira, e bardha, e zeza, pra kret këto gjanat na i dim, nuk na duhet as Kurani, as nuk na duhet as tradita profetike, sepse këto janë gjanat detajet e vogla në jetën e përdiqme, në Afrikë për shembull, tjetër ndryshe ishin ndi krenar, jo ndoshta me foto në xhami, po ndoshta me ato ulurimat afrikane, duke i qu salavat profetit, apo diçka tjetër. Kështu që duhet ta kuptoni pak botën, kur e shihni që, kur e hapni zemrën e juj, edhe kur e kuptoni ato nocionin ndryshe, atër keni me pa që krit njerëzit keni mi dasht. Edhe njerëzit juve kanë me u dasht. Sepse ti e percepton që një person që nuk është si ti, nuk flet si ti, nuk veshët si ti, nuk bën gjeste si ti, pra është ndryshe. Nuk do me thonë që është maj keq, apo maj mirë. Madje mund të jetë edhe maj mirë. Sepse ka dikush e tregon vetin, kështu jam e tillë. Po ka edhe të tillë të cilët aktrojnë me jetën e vetë, aktrojnë me sjelljet e tyre, a në vetë i fshehin shumë hipokrizi. Prandaj, sa lloje të agjërimit kemi? Sa lloje, agjërimi sallmë është, Zoti na ka treguar në Kur'an, agjëroni siç kanë agjëruar të parët tuaj, lloje agjërimi që është në muajin e Ramazanit, tash s'po di me konceptu çfarë lloj agjërimit, ky agjërimi i muajit Ramazan është obligativ. Dhe ky agjërohet pra siç e dim të gjithë, pra ngritem në syfyr, edhe niftarin e bëjmë, 30 ditë, 29 ditë, më varet si është ajo hëna, jemi dietartë dhe myftinit që na tregojnë kur ka fillu, kur mbarohet. Kështu që ky është lloji më kryesor obligativ. Mandej kemi në lloje të ndryshme, kemi agjërimin në kohën e matemit, që janë 10 ditë. Ai është më i vështiri, kemi që tek këto tarikatet, pra 10 ditët e Muharremit, kemi agjërim që është nafile, agjërim që thuhet se profeti Muhammed çdo të hënë e ka agjëruar. Kemi agjërim 6 ditë që janë mas Bajramit, mas ditës 3 Bajramit e 4-ta, më njëherë fillon edhe 6 ditë shtesë. Mirë po, lojë si lojë, se si agjërohet, a mund të hamë, a mund të pimë, e tjera, është një lojë. Namazet alternative, pra, na file, namazet e synet që janë të dëshirushme, që janë sevap më i farë, këto nuk falen me imam të gjematit, pra, ndërka që të ravija, që ka u botash, vetëm farzët falen me imam, me hoqë, jo synetet. Edhe, na, për shembull, kur kemi shku, kur ishim si fëmijë,
edhe e falqim 33 rekate. Do më thonë, 4 rekat sunet jacis, 4 rekat farz jacis, 8. 2 rekat son suneti, thonim, sunet të fundit, 10. Mandej 2 rekat vitër, mësher, 3 rekat vitër, edhe 23 u bonëm, edhe 13, edhe i falnim 20 rekat teravih, nuk e dini mas qka është ajo, po është namaz që falet vetëm gjatë Ramazanit. Merreni me mend, nuk ishte as koncentrim, as përkushtim si duhet, 33 rekat me u fal, bam, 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 ishte thjesht një gjimnastik, por ja që njerëzit ndo njëherë sy mbyllur razi i marin disa gjana. Po fal Zotit tash ka dalë edhe interneti, atër s'kemi dit, veç ka ka thënë Hoxha edhe kemi thënë amin, po fal Zotit tash ka dalë interneti, dhe nuk jemi obligativ as pak ta falim synetin e Omerit. Pra synetin një vepër që e ka bo obligative Omerit. Po atër që ka bo profeti gjatë muajt Ramazan? Ajo është tjetër muajt. Profeti gjatë muajt Ramazan, do më thonë, e ka pas gjamin shumë afër shtëpis të vetë. Pra, me njën gjamia, me njën shtëpia. Dhe dilte prej shtëpis, drejt në një koridor, u afroket e gjamiati në Medinë. Dhe aty falte namaze nate, namaze ekstra për muajin Ramazan, që na do t'i falim gjdo nat prej nesër, pra do t'i falim namazin e muajit Ramazan që ka fal profeti. Por ato gjdo nat kanë lojet dhe mënyrat e veta të falur. Për shumë përson të janë 8 rekat, nga 2 rekat falen 8 rekat, dhe në gjdo njërin rekat falet një elham, 3 kulhuvalla, 3 ihlas. Nuk ka falë as pak me gjemat, nuk falet taravia me gjemat. Vetëm farzet në usuluddin, në fikul ibadat, në regulat e adhurimit, është lëndë posaçme. Shkoni sot e keni librin në medresën e mesme Alaudin në Prishtinë, lypja një librin fikul ibadat, që do me thënë regulat e ibadeteve. Aty ju tregon se vetëm farzet falen me iman, jo sunetet. Sunetet falen çdo kush vetë. Në përgjami, njëni me një qoshe, tjetër me një qoshe, po kur të atiri ka mitin Abu Ahmed, babaj Armendit, se Ahmed se paske, babaj Armendit, kur të atiri në zonin Allahu Ekber, Allahu Ekber, i ka mitin realitet, atër të gjith, dala sala, falimderit, pra të gjith shkojnë edhe e falin, namazin me gjemat, vetëm farzin, farz do me thënë obligative, qka i ka bo obligative zoti, ndërka sunet, qka i ka bo obligative, jo obligative, e ka preferu profeti Muhammed. Prandaj, taravin, kështu e ka nuk ka falë taravi profeti, po ka falë namaz nate për hirë të muaj të bekuar të Ramazanit. Dhe, pa më bërko vetëm pa këta marë librin dhe të regonë gjdo natë qëfar namazani ka falur, qëfar namazi ka falur. Pra, gjdo natë ka qenë ndryshe njëra prej tjetërës. Dhe profeti është falë veç, edhe njerëzit tjerë kanë thonë, njerë Resul Allah, si me falë këtë natë, ata i kanë thonë profeti, kështu keme falë, një elham tri kulluvalla, një elham 10 ihla, inajnë zenafil e letur kader, suretur kader, një elham këta, dhe shdo kush ka falë veq e veq. Ka ardo meri, ka thënë, qka është kjo? Mas një kohë, qka është kjo? Qa po falin një shdo kush veq e veq? Hajde thot hyni këtu, edhe e bëjnë namazin na file, namazet e natës, që nuk janë farz, o meri i bënë si farz. Hajde thot falë një bashkë me imam, o zotë rjo meri nuk shkon kështë, sot është
Falën 10 rekat namaz sonte, siç ju thash, dhe falet surja Fatiha dhe ihlas 50 herë. Që do me thonë, në gjdo rekat lexohet nga 5 herë surja ihlas. Pra, 10 rekat namaz nga 2 rekat i falni. Rekati i pare ka surën Fatiha dhe 5 herë Fatiha pra Elhamdulillahi Rabbil Alamin dhe 5 herë Kul huwa Allahu Ehad, Allahu Samed, dini këto pra, ju që faleni, ju që nuk faleni nga nesër, do të flasim vetëm për namazin, pra vetëm për namazin. Pyetja e parë që ka me qenë kur të dalim para Zotit, Zoti ka me na pyet, Zoti ka me pyet, ka me i thanë, atyre që janë në shërbim të Zotit, engjëve, shikoni Iqbale Berisha Huduti, Iqbalja bija e Sherifës edhe bija e Malushit, Rasimit, se baba jam dy emra i ka pas, a e ka falë namazin. Dhe Kiramen Katibi janë dy engjëj të cilët neve na ndjekin tan jetën. Dhe aty pyetën ata, thotë e ka fali Iqbalja, por nuk ju ka pranu ma shumë se, ku me ditë sa, gjysa e jetës saj, nuk janë pranu namazet. Sepse dhe namazi i ka disa regullat veta. Nuk kundështi me shajte, me fyje, me bo të lishfar gjana, mi aprish ditën dikujt, edhe Allahu Ekber. Zotë i thotë hecë bre, thotë kanë po e mashtrëmti. Shu që namazi është shumë e rëndësi, ne do të majmë ligjërata, janë 20 ditë resht vetëm për namazin. Edhe uroj që të hynin në namaz, sepse kur dalim para Zotit, sefte dita e parë, kam e napyr, a e ka falë namazin. Faleminderit Tala, do të dëgjoj, unë vetëm jam në shërbim të juajin për namazin, për gjitha. Për agjërimin e kemi shumica të njohtur edhe nga prindrit e tanë, edhe nga hoxhallartë që kanë kontribuar me vite të tëra, Zoti i shpërbleft me xhenet, edhe njerëzit si na keni në YouTube kanalin tim, keni për agjërimin hutbja Shabanie, është e mrekullueshme, 2 ditë para se me hyjë Ramazan, profeti i udhëzon, faleminderit Urimi, edhe kështu që për agjërimin kemi mjaft ligjërata, çdo vite na shpjegojnë nëpër televizionin, nëpër gjana tjera, por nëpër rrjete sociale, por unë do të mundohem sa më shumë për namazin, edhe inshallah jam sebeb që ju me fillu me falë namazin duke fillu prej abdesit. Nuk është me rëndësi, a i lidhim durët këtu, a i lidhim këtu, a i lajmë drejt, heq nuk është me rëndësi. është me rëndësi që kjo ftyra jote me dalë para Zotit, jo për frike, sepse kemi disa llojet e namazit, një është namazi i frikës, ua, Zoti ka më çu në xhehenem, shkoj të falem, hau kuku, heqë, u t'ja heki gajlen, të rahatohem, kjo nuk në knaqë, kjo nuk në knaqë, heqë, ashtë Zotin, ashtë neve. E kemi një tjetër, është namazi i të dashuruarit, është më e mira. Tjetra është namazi i tregtarit. Tregtari thot, hajde unë të hi namaz, ta luti Zotin, o Zot të lutëm, njep këta, o Zot falem gjunahët, o Zot banëm këta, o Zot, ajo është namazi tregtari, ti po bën tregti, pe falë namazin për me kërku diçka prej Zotit, okej, okay, ajo kërkohet, por namazi më i mirë është namazi të dashuruarit, që ty kur të ngritesh mëngjes, ndoshta e kurdis atë mobilin apo orën, për me ungrit edhe ti nëzi e presish atë ko me ungrit ose edhe me fol me Zotin, sepse atër janë prezenta maj madhe dita kur fillon me namaz, krejt ndryshe kemi me pas ditën edhe jetën tonë. Prandaj, ata të cilët janë të dashuruar në Zotin, atëherë ata edhe në qëse nuk i del gjumi, ata thonë, uf bre, pse s'mdulli gjumi, e tjera, e tjera, dhe më thënë e kanë brengën.
istihare. Ka istihare erdhe, po për me vërtetu ma mirë se s'kam qef me gabu. Për shembul, si që thasht ti, je i dashuru me një vajzë, po do në me shku me lypë, po diçka po të pengon të ajo, ndoshta familja, ndoshta ajo kjo, falen dy rekat namaz, kjo për ata që falen, po që ki istihare edhe me të spi, ti marrë të spi, po po tërgojnë jemi namaz, e falë dy rekat namaz, edhe lutë zotin, o zotë lutë, ma jep një uzim, ma jep një shenjë, ma jep një sharet, edhe nëse ti sheh ëndër diçka bardhë dhe gjelbërt, kjo do me thonë është pozitive. Pra e sheh një gjelbërim, e sheh një njëri me teshat bardhë, me bardhë të veshura, do me thonë bane atë punën se është pozitive. Por nëse sheh kuqe dhe zi, do me thonë ajo puna është negative, nuk duhet me bo. Por, kemi edhe istihare të shpejta, që na duhen aty për aty. I marim të spitet, i marim të spitet edhe bëjmë istihare, që na je për zgjedhje. Shpikje, jo, im sa ku është një send interesant. Ju tregoj pastaj, është pak shpikje, e bashkësisë islame. Edhe e marim të spitet, edhe për shembo këtu janë një qina, po. Edhe i marim, i lexojmë një herë, 5 herë salavatin. Allahumme salli ala Muhammed dhe ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed dhe ali Muhammed 5 herë. Mandej, si janë këto të spitet, i marim këshu komplit, edhe i kapim dikund. Që për shembo, që tu pa i kapim? Pa e këshyrë të mam numrin, vendin, e kapim qëtu, edhe i numrojmë 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, nga 4, e tash, nëse tu shkëtu numru nga 4, këtu nga kanë metë për shambull 3, 3 numra. Numri 3 është për shambull 3 të spi, nga kanë vetë. Tu thotë, nëse të mbesin vetëm një kokër, e të spitit, do me thënë është shumë mirë. Pra, dhe nisu në atë punë, është pozitive të ka darë. Dejo me shku me lypa cikën, për shemë. E dyta thëtë, nëse të mesin dy kokra, është thëtë nuk është mirë. Dyshi, nuk është mirë. E treta, e mirë është kjo puna që po do në ti me vepru, por është shumë e vështirë. Po, është e mirë, nuk është negative, dhe e tje e katër kokra nëse të mesin, është shumë keqë. Largoju nga jo dëshirë. A e kuptove dhe o? Shtu pra të nderuar miqë, ne kemi edhe një lutje shumë e mirë, e cila lexohet çdo ditë, lexohet çdo ditë, por nesër ishalla, sot kemi dalë vetëm për bisedat lira, sa për me ju njoftu, ndaj pyetja ti e këtu. Dhe ishalla nesër do të fillojmë me tematikën tona, lidhur me namazin. Namazi është një prej veprave, obligimeve, dhe adhurimeve të çmuara, sepse kemi 70 lloje të adhurimeve. Namazi është një adhurim, po edhe puna është fars. Është thënie profetike, mesazh. Pra, puna është fars, obligim, edhe është një prej 70 llojeve të ibadeteve. Hajde të gjithë së bashku të lutemi me këtë lutje, të cilën unë do ta postoj edhe në Facebook. Edhe nesër do të bëj një video që është vetëm për muajin Ramazan. Allahumme salli ala Muhammed dhe ali Muhammed. Paqja selami qoftë për mi Muhammedin dhe familjen e Muhammedit. O Zot, jep u gëzim njerëzve të varrëve. O Zot, pasuroje çdo të varrëve. O Allah, ngope çdo të uritur. O Allah, vishe çdo të zhveshur. O Allah, laja borxhin çdo borxhliu. O Allah, çliroje çdo të mërzitur nga mërzitja.
O Allah, kthejë në vend të vetë çdo të huaj. O Allah, çliro çdo rob lufte. O Allah, ndreq çdo gjë të keqe midis muslimanëve. O Allah, shëro çdo të sëmurë. O Allah, jepi fund varfërison me pasurinë tënde. O Allah, ndryshoje gjendjen tënde të keqe, duke na dhënë një gjendje më të mirë. O Zot, na i laj borxhet tona dhe na çliro nga ngushtësia. Një plot fuqishëm për çdo gjë. Kjo pra është Allahumme salli ala Muhammed dhe ali Muhammed. Kjo është një lutje që duhet ta lexojmë çdo ditë në muajin Ramazan. E kështu pra, Allah është përbleft mirë. Voka më spatët edhe diçka me thënë se të juve ju morëm fjale. Jo, faleminderit, më mirë po ngjoj sonte. Shumë bukur. Më mirë po ngjoj Number one, sonte. as emër, as mbiemër, as ftyrë, as foto. E shala Amerika e shdo viranin, shia të vakua. Ani vre vlajem, knaqo ti, knaqo. Knaqo vre vlajem, knaqo. Kush knaqet me vdekje, a i zemrën e ka të vdekur. Kush knaqet me të këqia, zemrën e ka të keqe. Number one, go to your mother, please. You are not for here. E kështu pra. Aman vre devre, sa... Ajo Pardon, është zotë, se diqme. nuk e pranon, se nuk e pranon, thjesht pranoj, se nuk ka në të gjyko kush pranoj, se unë jam shia, pse se pranon? Kërkoni të fund. Për ty, thjesht pranoj, a këto, ti thjesht pi pranon këta gjonat e shijave, a Jo, thjesht tu jam shia. unë i pranoj të gjitha gjonat e Kuranit që janë. Edhe të gjitha hadithet e vërteta që janë edhe të sunit edhe të shia. Unë jam vetëm një muslimane. Unë jam vetëm një muslimane që e pasoj ehli bejtit, a shijat edhe sunit dietarët, që jo njerëzit e thjesht, i kam shumë respekt, sepse ata më mësojnë mua si të arri tek një rrugë që është rruga e drejtë. Nuk më intereson, unë jam suni mundi me thënë, sepse e kom kry shkollën për suni. Tash jam mundi me thënë shia, se nuk është keq me qenë shia. Kështë keq, po ju e dini shumë keq, sepse propaganda ashtu e ka bo. Shia do me thënë pasuesit e Kuranit edhe familjes profetit. Kaq, nuk ka të keqe. Syni do me thënë pasuesit e Kuranit edhe shokve të profetit. Ma shumë të sa Mu familjes profetit, as nuk e bëjnë e sa. Profetin, shumë pak. Profetit i kanë zonë i cilë mbarë. plot hadithet reshme. Jo Mu dhe më kapime profesor që. vini, O, kam a studiu. mu mi afton, lene ti mësë ma përmenda të emër, mua mu mi afton, mua mu mi afton që jam muslimane. Te zoti, nuk, para, kur ka qenë profeti, as sunni s'ka pas, as shia s'ka pas. Ka i nëzorët ju këta sunni e këta shia. Mësë u kapni me i përqa njerëzit. Unë me thonë, nuk di, ama jo me akuzu dikon për diçka, edhe pse shumë mirë është me qenë shia. Muslimane shia. Ka me 500-600 milion botë, njerëzit po i kthehen islamit burimor, që është Kurani dhe Ehli Bejti. Jo, Ah. im po bon syni me të ndrejtën, më po bon Si? shkja. Abe vla, ajo është punë jotja, që ka dush banë, u mjafton mu kanë musliman. Unë nuk shoh ju që Jo, është... unë sinqerisht kam shumë respekt për ty, ta të ndrejtën. Po, ke respekt, po paske edhe diska mlefe që une ma, para mastriave që jemi nda. Jo, kam lehet Jo, pasha zmodin, paske. mos kam Jo, lehet. po ju po akuzoni pranoje, pranoje. Çka kom me pranoje? Pranoje pse është keq më ka shia? Jo. Gabim namazin e pranon Allahu po të jetë sinqer, i sinqert. Po, shiko, namazin, çdo namaz që e bëjmë, pa marrë parasysh që na nuk kemi koncentrim
Rekatin e parë, rekatin e dytë, rekatin e tretë, katërt, presin me laçet, ma në fund komplet namazin të gjojnë për ftyre. Pse nuk e qenë ti aty e koncentrume? Po zdo me thonë që duhet me lanë, po duhet me bërë, që shto herë, pa marë për asyshe, s'ke pas koncentrim, ti gjithmonë duhet me punu për ato për me arrit atë nivelin e afërsis që kur ty në namaz me fkull me Zotin, Elhamdulillah, Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, falenderimi të konë Allahut, më shiruesit, më shirëborsit, sunduesit në ditën e gjykimit, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Pra shikoni, sa bukur është kur e themi namazin me kuptim, por normal e themi në gjuhën arabe, ndërkaq është kusht me ditë në gjuhën shqipe. Çka po flet? Po, vetëm kinge, shiko profetit o tja me liha dhe dynja ke hen me kete ish o gajden, me ime punoni për këtë botë duke me ndu se gjithmon keme jetu, dhe puno për botën tjetër duke me ndu se nesër keme vdi. Edhe kjo të bën shumë optimist, të bën shumë me shpresë, pra na duhet me punu për këtë botë, edhe pse jo me pas pasunin më të madhe të mundshme, por duhet me përgatit njërë vetën, a jemi ne të gatshëm për çatë pasuni, mos vallë ajo pasuni ka me na largu nga rruga e Zotit, ka me na largu nga adhurimi i Zotit, e tjera, e tjera. Prandaj, mendoj se pasunia nuk është e keqen që se na dim të managjojmë në punë të mira. Po. Por, nga ana tjetër, edhe pasunia mund të jetë shumë e rrezikshme ta humbish fëmin tënd, familjen tënd, për shkak se ajo të e mashtron njeriun. Prandaj edhe Imam Aliu thotë, kur Zoti ja merr evlatin, prindrit, e zën gjumi, nonën babën, i ka vdek fëmija edhe prap dyqysh e zën gjumi, se thotë Zoti na ka dhënë, Zoti na ka marrë. Po, kur është në pyetje, thotë Zoti, kur njeriu e humb pasunin e vetë, atër thotë me vite të tëra, me ditë të tëra nuk e merë gjumi. Që do me thonë, edhe ajo pasunia po të bëhet pjesë e trupit tanë. Po, kur po mendojmë, e pe lodhi unë e tanë ditën, ka njerëz i po hinë në për kredite, në përsen, e për me këthy atë kreditin, ai po duhet me bë 2 orare të punës ose 1 orar të punës plus shtunave dilla me mësunar. Faktikisht komplet mendjen, trupin, zemrën, shpirtin, forcën, dhimbjen, punën, angazhimin, për shka pe je për një send vdekun. Për një send, për shembull, për një vetur që e ka ble 50.000 euro. A kish mund një vetur me 5.000 euro? Po, ka edhe raste tjera ku mundet me bë një shtëpi me 50.000 euro shumë të mirë, thjesht, po ka edhe shtëpi që e bën me 500.000 euro. E këtu pra duhet me dalu ato të pasmen edhe mos pasin, apo të pasmen edhe normalen. Edhe na duhet me ndi vetin të kënaqur në dhënje, jo në pasje. Kur t'i japish që ajo është knasia ma e mirë. Ajo unë e kam edhe e maj që të për veti, e këshyri mos më njën paksu, sa më njën shumëzu parët e tjera, e këshyri akantin. Në rast është një person kohën e profetit, kalon në islam. Ta marim një person këtu përdo me folë. Kalon në islam edhe i thotë profetit, ja Resul, thotë unë e pranova islamin, po që kam me bo me gjithë këtë pasoni? Çka me bëhet me gjithë këtë pasuni? Islami nuk na mëson neve me jetu të varfën. Po, Islami na e shohim ashtu se du të me qenë të mundum, sepse ajo normal është riski i caktum prej Zotit, riski sa keme fitu sot. Po ti nëse Zotit çdo mëngjestët e japë nafakën ati personit, nësa i ngritë durët edhe
Nuk e thot o Zot, bismillah, ve la haule ve la kuvvete illa billah, ty po drejtohem. Ai njëjtën punë bon, po shumë a pak lodhen. A kur thot ai personi thot, une i po qom, po shkoj herët në punë, çka po bëni ju? Une kështu, Zot i thot prit pak, po ku jam une nëse jeti? Kështu që edhe ky pasuniki i ankohet thot, ja Resulallah, çka me bëm me pasunin? Gjithë këtë shpit madhe, thot, jepja zekatin. Po thot, që shbëm një adhën zekatin? Thirë me safir, thirë njerëzi, edhe ju gërbecit për shumë, keni bo shpia të mira, të mdhaja, nëse kurseni, kur vini në shpi, thirë një me safir, thirë një njerëzi, në dhanje është bereqeti. Pejgamberi thot, a i cili beson se Zoti ja kompenzon që ato që je jep. Edhe ato bile, thot, e Zotit 11, kush bën punë të mirë, e bën një të mirë, 11 ja shumë fishoj. I ke dhën 10 euro, 100 euro kanë me dalë dikun. Mi po kush bën vepra të këqija, thot, të keqen me të keqen, çfarë drejtësi e Zotit. Edhe ky e hapë bën konak për mysafir, po si tha edhe ti King, ka hupa e ngrohtësia,